Shumë faleminderit për durimin. Me mbytjen e mbledhjes kryesisë kemi konfirmuar kandidatët për qarkun e Tiranës. Është qarku më i madh. Vetëm Bashkia e Tiranës ka 700.000 votues në listë, kështu që është një nga qarqet që është rritur me mandatet në këshillat bashkiake. Tirana ka vajtë 62, 32 bashkia tjetër dhe 22 tjera. Do thotë që me përqendrimin e popullsisë qarkun e Tiranës dhe politikisht Tirana do të ketë gjithmonë më shumë Z edhe me ndryshimin e mandatave për 2025. Kështu që kemi marrë disa vendime jo vetëm për të fituar 14 majin, por për të menduar dhe për fitoren e radhës, edhe për të përgatitur sa më mirë dhe për të kapitalizuar punën e jashtëzakonshme që është bërë në fakt nga gjithë çunat në Tiranë, në qarkun e Tiranës. Kemi marrë një vendim në Bashkinë e Rogozhinës, Edison me Molla do të vazhdoi të ketë për krajin ton. Rogozhina është transformuar totalisht, duke filluar nga Spjelleja që është ekstremi perëndimor dhe gjithë puna që është bërë me rindërtimin. Dhe është një kantier i hapur. Duam ta çojmë deri në fund punën në Rogozhinë me Edisonin, edhe me Partinë Socialiste aty. Me Redi Kralin do të vazhdojmë në Kavaj. Kavaja, vërtet gjithë Shqipëria ka pasur një boom turistik. Nëse shikojmë statistikat, fakt Bregdeti nga Golemi në Spille ka volumin më të madh të shpenzimeve dhe të ekonomisë që prodhon turizmi. Dhe ndalim nga turizmi elitar që mund të kenë në hapësirat e UNESCO-s, turizmi masiv dhe rezervime deri në nëntor janë ato të Bregdetit të Kavajës. Ndërkohë që pjesa e brendshme ose pjesa e vjetër e qytetit gjithashtu e prekur nga Tërmeti ka pasur një transformim të jashtëzakonshëm. Duam të vazhdojmë me investimet aty dhe Redi Krali do ta çojë përpara këtë punë me besimin tonë. Ndërkohë në Vor ne bëm një eksperiment, provuam Blerim Sherën në zgjedhjet e parakoshme që kishim. Ka qenë një eksperiment që ka dalë me sukses. Imagjino që do vinte dita do flitet për skuadrën e futbollit të Vorës. Nuk e kishim menduar. Kështu që duam gjithmonë më shumë që Vora mos jetë një vend tranzit, po të jetë destinacion. Edhe unë besoj që me perspektivën e Ekurudhës, Tiran, Durrës, Rinas, me zgjerimin e zonës industriale, dhe me bashkëpunimin që kemi pasur, dhe me zonën e re industriale që do të jetë në Kashar, midis Kasharit dhe Vorës, ne do vazhdojmë me Blerim Sherën. Unë besoj që ka gjithë besimin tonë, sepse provoi në këtë pak kohë që edhe shpejtësia e ndërtimit, po edhe disa projekte tjera të lëna pas dore, i ka dhënë drejtim, kështu që do të ketë besimin tonë dhe do nisemi për fitore aty. Do vazhdojmë me Rakip Sulin në Kamës. Kamza ndoshta ka pasur transformimin më të madh. Edhe unë e di që e mira s'ka fund, por këto janë vërtet ditët më të mira të qarkut tonë. Kamza nuk ka qenë kurrë më mirë, nuk ka qenë kurrë më pastër. Nuk ka pas kurrë kaq shumë shkolla të bëra në të njëjtën kohë që kur Kamza u kthye nga një periferi e Tiranës tani në qytetin ndoshta 5 ose 6 në Republikën e Shqipërisë. Rakipi ka bërë një punë të jashtëzakonshme në një zonë që duhet ta pranojmë nuk ka qenë një zonë e majtë, nuk është një bastion i uni siç mund të konsiderohen disa zona tjera. Kështu që sondazhet janë jashtëzakonisht premtuese, edhe unë besoj që kësaj herë jo si në 2019-ën, po me një gardë mirëfillt do luftojmë për fitoren e Rakipit. Ndërkohë që në Tiranë për tramin falas të radhës së Saliut edhe të Lulit do përveshun mëngët edhe do merrem unë prapë. Nuk e di të Lulit apo do Unazës zoti Veliaj që aksidenton kaq shpesh, çfarë do bëni? Unë nuk jam shofer autobusi dhe nuk jam shofer autobusi, më dëgjoj pak. Ju bëni kontratat me këto kompani apo jo? Kuptova, as nuk jap patentat, as nuk do të keni marrë masa për aksidentin. Por do sigurohemi, do sigurohemi. Autobusin e Unazës, kjo është pyetja ime. Në 6 aksidentet e fundit, 5 aksidente ka qenë faj makinave. Një aksident, edhe më vjen shumë keq e thua këtë, për një njeri që i ratë fikët, lutem. Fillimisht duhet jemi njerëz, pastaj partiak, pastaj militant. Dhe më duket e panjerëzishme për një shofer që mund të ishte mosha babait, që i ratë fikët në timon dhe që pati një luhatje tensioni, ta përgojoni në një mënyrë tillë. Megjithatë, meqë po vjen trami falas, meqë po vjen trami falas, kush ka pasur faj? Të kam dëgjuar, të kam dëgjuar që i kanë ndosht të flas. Me që pyetë? Përderisa ju na treguat se si duhet sillemi, si duhet pyetësi për ne. Meqë trami i parë ju doli me sukses, ju uroj shumë sukses dhe për tramin e dytë falet. Këshilli bashkiak sigurisht që respekton të gjithë balancën gjinore, me shkuj femra. Kemi bërë një shartim të disa rrymave që përfaqësojnë shoqërinë e Tiranës, edhe të disa krahinave. Sigurisht Tirana tani është, le të themi, mozaiku që përfaqëson gjithë Shqipërinë. Kemi disa prurje të reja nga bota akademike dhe akoma s'kemi ndarë renditjen dhe kemi kryesisht një fokus tek juristët dhe financierët. Duke qenë se Këshilli Bashkiak do duhet marrë vendime të rëndësishme për vazhdimsinë e punëve në Tiranë. Kemi disa projekte madhore që duam të kalojmë, stadiumin e ri
Selman Stërmasi, Pallatin e Ri të Sportit Aslan Rusi, dy hangare që e kanë tekaluar moshën e tyre, do të duhet që t'i bëjmë treja. Do të thotë që do bëjmë disa procedura ligjore dhe skema financiare për të bërë këto investime. Tek Bulevardi i Ri do duhet, që të vazhdojmë me një tjetër pallat kongreseve, ky që kemi shumë i mirë, po që sot është i rezervuar, që do të bëjmë disa investime të mëdha aty. Bashkia e Re e Tiranës do transferohet te Bulevardi i Ri. Kështu që për gjithë operacionet shumë të rëndësishme të qytetit, po kërkojmë ekonomistë dhe juristë të zotë. Kështu që fokusin e kemi aty, ndërkohë që për herë të parë, jo, ka qenë pra kjo kërkesë që ka prodhuar këtë listë. Ndërkohë që jam vërtet i kënaqur që kemi një përfaqësi të jashtëzakonshme të trimve. Në sondazhet e fundit ne fitojmë në çdo moshë, por kryesisht tek mosha e trimve kemi pasur mbështetjen më të madhe. Nuk e di kush ka ndikuar, puna, viti i rinis, viti i sportit, kështu që duam që të rritet dhe përfaqësia e tyre. Do të jetë vërtet një listë qytetare që do synoj atë që është edhe ambicia ime për një fushatë pozitive në Tiranë. Unë nuk besoj që Tirana ka parë hajër as nga traumat imagjinare, as nga këto historitë e shportave falas në fushatë. Tirana ka parë hajër ku ka pas punë, ku ka pas përqendrim për t'i bashkuar njerëzit. Kur ne shqiptarët bëhemi bashkë dhe nuk bëjmë sërkëmsha njëri tjetrit, ne bëjmë gjëra të mrekullueshme. Kështu që fryma dhe përzgjedhja e njerëzve janë njerëz që nuk janë shergjin, që nuk janë aty të mbjellin inat, por që e bëjnë këtë punë me dashuri dhe pason dhe kanë dëshmuar që e bëjnë kudo tjetër. Do të ketë një përfaqësi të zëvendës ministrave, sepse unë besoj fort që lidhja e Tiranës me qeverinë qendrore duhet vazhdojë të forcohet. Patjetër që kemi një super avantazh, kryeministri ish kryetari i Bashkisë Tiranës kupton ndoshta edhe më shpejt se kushdo tjetër ku janë, ku është zemreku i Tiranës dhe çfarë nevojash kanë. Kështu që duam ta forcojmë këtë lidhje. Kështu do shikoni edhe një numër zëvendës ministrash të rëndësishëm, besoj që në dikasteret kryesore ose fushat kryesore ku ka bashkëpunim qeveri bashki, ata do jenë një ure përditshme. Ky është plani. Surprizë për nesër. Faleminderit shumë, sukses.